Zbulojeni se sa paguhen disa prej aktorve më të mirë në Shqipëri. Rezart Veleshnja e thot pa ndrojtje. Rreth pagës të tyre kanë folur edhe aktorët. Gjatë një interviste, Çani I ka kujtuar Rezart Veleshnjës se dikur ka thënë se paguhej 4 milion e gjysmë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I pyetur nga Çani nëse vërtet paguhet aq sa thot, aktori u përgjigj, një më pak. Dhe që ishte tepër I kënaqur me rrogën e tij. Erioni I saj ka treguar për rrogën e tij. Si pozicion pune, është kategoria 2B që ka administrata shtetërore dhe ka një pagë për 100.000 lekë të reja ose 1 milion lekë të vjetra. Por ama, është çështje për kushtimi, ku unë jam I lumtur të tregoj aftësitë e mia menaxhuese. Unë kam qenë shumë I paguar edhe në Top Channel dhe në këngën magjike shumë I paguar, përfundoi Erioni.